një studim që është bu dhe studimi është bu rreth çka sot duhet për me i transportu 1000 njerëz. Një one link tren, një tren me 4 me 4 vagona? Vagona po. Po, me 4 vagona mundet me i transportu 1000 njerëz. Po ndryshe vijnë 15 autobus për me i transportu 1000 njerëz. Edhe duhen gjithë më pak se 625 vetura për me lëviz këta 1000 njerëz. Tu mos e marr parasysh faktin që këto vetura duhet me lënë dikun. Për çata, jam të thonë që nëse doni mos me pas trafik në Prishtinë, shfrytëzojeni trafikun urban. Po, edhe Drinor, një prov nuk e din a e man mend që është ba në Prishtinë për rrugën një kashe. Po? Edhe më duke që po pregaditem për mi apliku dhe kështu u dukte që nuk kemi me pas problem. A u thonë 3D? Po. Me si 3D-a, do më thonë, e kalëm, krejt. Aj, zote, me po që shdo këtë stadioni 3D. Ha, va. E mosëm thuj që është një prej aty në videove fotografiat bukra që i kemi në rjetët sociale. Nuk e di, a është... Që i poston zotri kryetari. Nuk e di. Që duket një mrekulli. Për deri sa është 3D, ajo është një analizë që bëhet. Po tash analiza... Në të mësimon nga të zemrës, jo, nga të zemrës nuk bën mi marë, shpresojmë, me shpresu duhet, se është në të mirën tonë të ke fundit. Mirë po, une e besoj veç atëherë kur e sho në funksion. Që a din që halon nuk besoj për liberalizim të vizave. Unë halosim kanë me prej kullën a i fillit. Në momentin që e prej ki kullën a i fillit... A, ty s'ka faj kërkush? Jo, jam ka faj! Në kofaj se më kanë rajt, më kanë një me vite tona. Jo, mos bërtit, Drinor, se ajo, veç adon, etiketën. Po, e di. E telefonon, e cakton terminin, biletën e blen, edhe shiminimi. Është vërtit. Për ndryshe, Nita, që ka di, shtë të përqemë.